Gjatë sezonit turistik veror, Durrësi, qendra e dytë më e rëndësishme në vend pas Tiranës, përjeton ngarkesë të madhe në rrugët e qytetit. Kjo jo vetëm për faktin se numri i mjeteve në rrugë shtohet ndjeshëm, por dhe mungesës së parkimeve. Nga ana tjetër, shumë kryqëzime në rrugët e qytetit nuk kanë semafor, çka bën që të krijohet vështirësi në qarkullimin e mjeteve. Pamjet e marra sot nga televizioni Adrianet tregojnë se si kaosi i vërtet shkaktohet në rrugët ku mungojnë semaforët. Pamjet që shihni në ekran i përkasin kryqëzimit pranë Spitalit Rajonal të Durrësit. Në rrugën kryesore që ngarkohen djeshëm për shkak se janë përqendruar institucionet e rëndësishme si Policia e Shtetit, Spitali Rajonal, shkohet drejt varezave të qytetit apo drejt Porto Romano e të tjerë, gjithmonë kanë karkesë. Sidomos mjafton të kjo në kryqëzimin kryesor të kësaj rruge, në vendin e quajtur nga të gjithë si Dyli, nuk ka semafor dhe çdo ditë trafiku ka vështirësi. Pamjet flasin vetë.